Ky ishte një aktivitet në organizim të Fakultetit të Mjekësisë, cili është në kuadër të Universitetit të Tetovës, me rastin e përfundimit të specializimit ose provimit specialistik të kandidatëve të parë në kuadër të programit të mjekësisë familjare. Do të thënë, bëhet fjalë për programe të cilët diku në vitin 2022 ne si universiteti kemi filluar, pikërisht në kohën kur zotri Bekim Sali ka qenë edhe ministri shëndetësisë, dhe janë, domethënë, gjithsej 8 programe të cilët janë funksional në kuadër të Fakultetit të Mjekësisë, por kuptohet që kozgjatja e tyre, ndallon varësisht prej fushave në të cilët ato janë, dhe besoj që kemi diku 61 kandidatë të cilët janë në proces, dhe me kalimin e kohës, pas përmbushjes së përfundimeve, pas përmbushjes së obligimeve të tyre të cilët dalin nga programi, do të arrijnë në këtë fazë. Po, gjithsesi, e shfrytzuam rastin, momentin, prezencën e zëvendës kryeministrit dhe zëvendës ministrit të arsimit, që të diskutojmë edhe sfidat dhe ato nevojat reale të cilat i ka institucioni jonë, por edhe institucionet tjera të arsimit të lartë, dhe nga afër, jo se që nuk i kanë si informacione, por nga afër edhe njëherë i sensibilizuam për ato nevoja dhe me një bashkëpunim të përbashkët do të përpiqemi që në të ardhmen, domethënë, të zgjidhim të gjithë ato probleme, sfidat të cilët ne i kemi si universitet.